Sa her flas e shkruaj me ju, kam përgjegjësi për fjalët, gjuhën, atë të folurën edhe të shkruarën. Ua, na u dashka të flasim në gjuhët e me fjalët e huaja para se të flasim shqip. E kuptoni se sa e thellë dhe e pasur është gjuha jonë. E dini mirë këtë, të gjithë e dini,
gjuha më e vjetër. Është e para gjuhë, e më e thellë e rënjës së trungut gjenealogjik. O njerëz, flisni shqip. Shqipja është shenja e parë e kombit, më e pasura me fjalë të rënjëve tona. Ndaj, përjashtoni fjalët e huaja. E përse u dashka të themi eksperiencë, kur mund të themi përvoj? Përse abrogim, abrogoj, i abroguar në vend se shfuqizim, shfuqizoj, i e shfuqizuar? Pa më thoni, mbeti ndonjë fush pa mbushur me fjalët e huaja? Kam përftyrim për diçka. A nuk qenë ka më mirë të flasim kështu? Shqip, ha? Bë kemi dijet thellë, sepse u dashka të themi imaginat. Që sensaciona qenë ka kjo fjalla sensacion? Po e merë një vesh ju? Unë s'po e marë vesh. Më mirë shqip, ndijim. Eh, sa me nga shërim do të thosha, shqip nga shërim e jo emocion. Sa me qef do të thosha një amensi e jo realitet. Jo, jo, nuk do të thoja kur. Kur emocion për para të thoja ndihmes. Miqt e mi të mirë, pa përjashtim se që fushë i përkesni, ju lutem, kujdesuni për shqipen tonë. Nxënës e nxënëse, pyetni mësimdhënësit tuaj, kërkoni nga ata që t'ju sqarojnë terminologjinë e huaj, ta përshtatni bashkë me gramatikën tonë. Para se të ikin nga kjo skenë, kam edhe diçka për t'ju thënë, edhe një shqetësim. Po ku vendet e shteteve tona shqiptare, që po bëjnë për gjuhën, po e zbatojnë atë në praktik, në të folur, a në të shkruar? Ju lutem, shumë ju lutem, shkruani e flisni shqip. Faleminderit. Të dashur nxënës, të nderuar mësimdhënës, mysafir të çmuar, miq e pjesëmarrës të këtij manifestimi organizuar për nder të 60 vjetorit të themelimit të gjimnazit Aleksandër Gjuvani në Pudujev. Mirë se ardhët në këtë ngjarje madhështore. Kaluan plot 6 dekada që kur filloi punën gjimnazin, sa breza u desh të punonin, e kalonin ndër vite që ne sot të shënojmë këtë jubile. Me këtë rast, drejtoria, mësimdhënësit e nxënësit e gjimnazit tonë kam përgatitur një program kulturor e artistik. E kemi dëgjuar himnin kombëtar dhe himnin e Republikës së Kosovës, teksa ndoqëm edhe monologun Flisni Shqip të maturantës Alena Hoxha nga klasa 12-18, të shoqëruar nga kitaristët Verona Plaksori dhe Don Plakolli, nxënës të gjimnazit tonë. Ju falenderojmë për emocionet që na sallët. Mysafir të nderuar, ju njoftoj se grupi artisteve figurativ Picasso u dhehequr nga profesorët
faton Aliu dhe Mirësime Zhitia, gjatë rrjedhës së këtij manifestimi, janë duke punuar punime të cilat do të kemi mundësi të shohim të ekspozuara në ambientet e gjimnazit në fund të këtij programi. Të dashur të pranëshëm, më lejoni që me këtë rast solem, me shumë kënaqësi, të aftojmë para jush drejtorin e gjimnazit tonë, zotri Liridon Mulliqe. Të nderuar mysafir, i nderuar president Fatmir Sejdiu, i nderuari kryetari i komunës Shpëtim Mulliqi, i nderuar drejtori i arsimit Avni Fetahu, të nderuar mësimdhënës të periudhave të ndryshme të funksionimit të këtij gjimnazi, shumë të nderuar nxënës të brezave, të gjithë brezave të këtij institucioni, mësimdhënës aktual, shumë të dashur nxënës. Më lejoni të shpreh nderin dhe kënaqësinë që sot ndodhem para jush në një ditë kaq të rëndësishme për shkollën tonë, e cila me shumë krenari mban emrin e gjuhëtarit dhe publicistit të shquar të gjuhës shqipe Aleksandër Gjuvani. Sot jemi mbledhur gjithë së bashku për të festuar 6 dekada të veprimtarisë së gjimnazit tonë, i cili Kosovës i dha shumë duke përgatitur dhe arsimuar gjenerata të shumta intelektualesh dhe veprimtarësh të të gjitha fushave. Në momente si ky, ne kujtojmë të gjithë ata mësimdhënës dhe nxënës, të cilët me punën dhe angazhimin e tyre çdoherë e bën krenar gjimnazin dhe rajonin e Llapit në përgjithësi. Që nga themelimi i tij, mësimdhënësit dhe nxënësit u përballen me diskriminime të formave të ndryshme, vetëm që të zbehej motivi për shkollim. Në periudha të ndryshme, gjimnazi ishte burim i rezistencës qytetare dhe protestave për liri dhe pavarësi, ku nxënësit dhe mësimdhënësit ishin në ballë të tyre, duke dëshmuar heroizëm dhe patriotizëm të pashembullt. Me krenarinë më të madhe, sot ne i kujtojmë të gjithë dhe përulemi para secilit, pasi fal kontributit dhe angazhimit të tyre në çfarëdo mënyre, ne sot shënojmë këtë 60 vjetor, pa u friksuar që do të na ndërhyj dikush për të na penguar që të realizojmë të drejtën tonë, siç ndodhi në ditën e shkollës së vitit 1996, kur policia serbe ndërhyri gjatë realizimit të programit dhe arrestoi organizatorët bashkë me udhëheqjen e kësaj vatre të dijes në atë periudhë, heroin dhe martirin e luftës së fundit, profesorin Ejub Shala. Kjo periudhë meriton vlerësimin më të lartë të secilit prej nesh, pasi ishin shkollat me organizimin e mësimit paralel, të cilat dhanë mesazhin e qartë që ne nuk do të dorëzohemi lehtë. Vullnetit të mësimdhënësve për të mos umbyllur shkolla dhe për të vazhduar procesin mësimor pa marrë parasysh rrethanat, ju përgjigjem pozitivisht edhe shumë qytetarë me zemër të madhe, duke ofruar shtëpitë e tyre për shkolla, vetëm e vetëm që mos të realizohej plani shekullor i pushtuesit serb. Vlerësim dhe mirënjohje për gjithë ju mësimdhënës dhe pjesëtarë që ishi në këtë periudhë të historisë. Gjimnazi edhe pas luftës vazhdoi punën e tij. Me gjithë sfidat që patëm për organizimin e procesit mësimor, si rezultat i mungesës e kushteve të duhura për mësimdhënje dhe nxënje, ai vazhdoi të jetë në mesin e gjimnazeve më të mira në nivel vendi, duke përgatitur nxënës që na bëjnë krenar në vazhdimsi. Sot është obligim i secilit prej nesh që jemi pjesë e këtij institucioni të përmbushim në mënyrën më të mirë të mundshme misionin dhe vizionin e nismëtarëve të themelimit të kësaj vatre të diturisë. Faleminderit. Drejtor, ju falenderojmë për fjalën tuaj. Të dashur pjesëmarrës, me praninë e ti na ka bërë nder të gjithëve edhe kryetari i komunës sonë, profesor doktor Shpëtim Mulliqi, cilin me shumë kënaqësi e ftojmë në skenë për fjalën e ti.
I nderuari Presidenti I Republikës Kosovës, Zoti Sejdiu. I nderuari Kryesuesi Kuvendit Komunal. I nderuari e nderuara nënkryetare e komunës. I respektuari drejtori shkollës. Të nderuar veteranë të arsimit, mësimdhënës dhe prinder. Të dashur nxënës dhe ish nxënës. Të respektuar mësimdhënës të plejadës parë të gjimnazit. Ata të mesmes, po dhe ju të rritë, ju përshëndes të gjithve. Jemi sot bashkë në krem dhe kësa e vatre të diturisë e lapit, në 60-vjetorin e themelimit të gjimnazit Aleksandru Gjovani. Krem ta e sot me veçantë pasi është jubilare. Për gjatë këtyre 6 dekadave, rrugtuam se bashku në horizontin e dijes, në zënës e mësimdhënës. Jemi sfiduar shumë, por dhe kemi dalë të sukses shumë. Rrugët tona të historisë janë të rënda. Rënda është dhe historia arsimit Shqipë, për pjekja e brezave të tërë për të mbajtur gjallë shkollën Shqipe dhe edukimin e brezave ishte ikonike. Ishte një rrugëtim i vështirë me probleme që në shfaqen nga pushtusi sërb, por dashuria e madhe ndaj dijes, shkollës e adheut, as nuk në zbrapsen, as nuk në legen në rrugtimin drejt edukimit dhe emancipimit. Sistemi arsimor filloj të mërte një këthes rrëdh vitër të 60-djeta, deri të këtë 80-djetat, kur filloj ngritja dhe konsolidimi i sistemi të arsimit Kosovë në gjitha nivellet. Pikrisht, në këtë periud, filloj punën edhe shkolla e mesme lartë Gjimnazi Aleksandr Gjovani. Pas vitët të 70-ta, procesi arsimor mori një hëvë më të lartë të zhvillimit, ku depolitizua një masë e madhe arsimit dhe plan programet zhvilloheshin nga ekspertët tanë. Sistemi arsimor filloj të mërte një dimension të ri shoqëror në luftën për dije. Vite më vonë, rikthimi politikës në arsim, humbja orientimit arsimor, ndjekja dhe përjashtimi nga puna mësimdhënësve dhe profesorëve tanë, bën që në të ballafaqohemi me sfida dhe vështërsi të mëdha drejt rrugës së dijes. Periudha më e rëndë ishte e viteve të 90-ta, që nga almimi, segregacioni e deri në mbylljen e shkollës dhe ndalimin e arsimit dhe dëbimin më dhunë të nxënësve dhe mësimdhënësve tanë. Shumë gjak dijes e mundu shkrin për jetësuar ëndra tona në arsimin Shqipë. Mirë po, pavarësisht këtyre vështërsive, vite më radhë, mësimdhënësit tanë u angazhuan dhe punuan për arritjen dhe krimin e sistemi të pavarur arsimor në vendin tonë. Për pjekjet e mësimdhënësve, arritën qëllimin dhe u shpërblyen me më të mirin sukses, sepse pikrisht nga kjo shkollë kaluan gjeneratat e shumëta të cilët sot gëzojnë tituj dhe arriti më të mëdha jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon edhe në botë më gjërë. Nga kjo vatër e dijes, nisën rrugtimin e tyre shumë profesorë, ndër tjera Prezident Sejdiu, Profesor Gjezi, Profesor Zeynullau, Profesor Bajrami, Profesor Zeynullau, Profesor Ramadan, Profesor Plako dhe shumë profesor tjerë të cilët vën edhe bën emra në shkencë edhe në arsimin e Kosovës. Sigurisht që kjo punë, kjo angazhim i këti gjimnazi kushtoi edhe krijoi parakushtet që të gjithë ne të krijojmë një bagazh të mirë, qoftë në kuptimin akademik, qoftë në kuptimin profesional. Edhe në aspektin personal, lidhja ime me këtë shkollë është mjaft emocionale. Gjatë viteve 2000-2007, sa u hiqja drejtorinë e arsimit në komunën e Podujevës, përpjekja dhe angazhimi im ishin që të krijoj kushte për një infrastrukturë të pasur për zhvillimin e procesit të mirëfillt arsimor. Si një vend, isha po dal nga lufta, kishte nevojë për shumë punë dhe investime, për rikthimin një shkollë elite si që ishte gjimnazi ynë. Dal nga dal,
edhe i arritëm qëllimit, duke kontribuar në avancimin e kushteve dhe cilësinë e arsimit. Shkolla Ikonë e Llapit, Gjimnazi Aleksandër Gjovani, përfaqëson modelet më të mira të një shkolle, me gjithë traditën dhe edukimin e brezave kudo në vend. Tash, në cilësinë e kryetarit të komunës, dua ta theksoj edhe një herë se me gjithë nderin dhe përgjithësinë më të lartë njerëzore dhe profesionale, do të punojmë në përmirësimin e kushteve për mësimdhënie dhe teknologji të avancuar që mundëson mësimin praktik në shkencat eksakte dhe ato sociale të gjithë nxënësve dhe do të jemi të përkushtuar për një infrastrukturë në avancimin e më të tjeshëm shkencor dhe profesional. Do të punojmë në digitalizimin e shkollës, do të ndërtojmë një infrastrukturë moderne në përshkolla, do të pajisim të gjitha shkollat me kabinete dhe sala të ndryshme, me biblioteka dhe ambiente sportive. Arsimi është dhe do të mbetet prioriteti ynë, sepse arsimi është bazament i përparimit shoqëror e kombëtar. Sot, në këtë ditë jubilare, me respektin më të lartë, përkujtojmë dhe nderojmë të gjitha ata mësimdhënës, drejtues të shkollës, e nxënës që punuan e kontribuan për të ruajtur gjimnazin e për të bërë këtë institucion të dijes vatër elitare e të shkencës. Për fund, edhe njëherë, të dashur nxënës, mësimdhënës, veteran të arsimit dhe ju të pranishëm të tjerë, urime dita e shkollës dhe ju falënderit për organizimin e këtij manifestimi. Zoti bekoft shkollën Shqipe, Zoti bekoft gjimnazin Aleksandër Gjovani. Ju falënderit. Zotri kryetari i komunës, ju faleminderit për fjalën tuaj. Se gjimnazi ynë ka nxjerrë personalitete e kuadrës që shërbyen gjithmonë Kosovës në kohë të vështira në paqe. Kjo është shumë e vërtetë, të dashur të praneshëm. E veçanta dhe madhështia e këtij gjimnazi është se sot, pikërisht në këtë vit jubilar, e kemi të praneshëm shkelqësinë e tij, profesor Dr. Fatmir Sejdiun, presidentin e Republikës së Kosovës, një herësh edhe ishë nxënës i pokët i gjimnaze, të cilin kemi kënaqësinë dhe me shumë përzemërsi e ftojmë në skenë për fjalën e tij. President Sejdiun. Zoti drejtor, Mulliçik, kryetari i komunës, profesor të mi, kolegë të mi, nxënës dhe gjithë tjerë që jeni në këtë manifestim kujtimi, mendoj shumë të rëndësishëm për historikun, për vlerat dhe për synimin e këti institucionit të lartë nivelit shkollor të gjimnazeve, i cili vërtet ka se çka të nxjerrë për ta sheshuar në kuptimin e rezultateve të veta dhe në kuptimin e projektit që ka. Kam emocione, sikur dhe ju, dhe s'mund të lirohem nga to, dhe them se është hera e parë, nuk di për rastet të tjera, që keni një përkushtim kaq serioz për të vënë para edhe brezit të ri vlerat dhe përkushtimin e madh që ka pas gjimnazi dikur pa emër, një kohë me emrin 8 nëntori, në një fazë më vonshëm me emrin Aleksandër Gjovani. Koha e formimit gjimnazit, besoj se ata të gjeneratës të parë, si që është profesor Bajrami, profesor Lakolli dhe të tjerë, kanë se që ka të flasin, ka qenë nga e ullë kryqe tepër të ndjeshme dhe sfiduese për shqiptartë, për të pas ecjen e mateshme të fëmijëve tyre, por dhe zhvillimit përzishëm me institucionet arsimit, të lartë krasimisht me
nivelin e shkollave fillore dhe rjetin aq të ligësht që ka qenë në periudhën e pas luftës dytë botërore. Ai historik është interesant, lidhet me 2-3 ngjarje të tepër të rëndësishme të kohës dhe që do t'i veçoja. E para, nëse i themi gjimnaz, po ka qenë pro gjimnaz, nga vitet e pas luftës me njerë, 28, 29, 50, do të kemi një goditje të madhe të gjithë arsimtarve të shumicës tyre, me një proces gjyqësor të arrestuar gjithsej 11 veta, vetëm një prej tyre ka qenë që s'ka qenë mësimdhënës. Për çka? Sepse kishin bërë punë, krahas edhe një rjeshtimi politik të rëndësishëm në pjesën e traditës, që të mos lejojnë familjet shqiptare, që të mos lejojnë atë trysni të madhe që bëj për ta denacionalizuar Kosovën me shpalljen, me proklamimin e tyre për Turqi. Dhe, natyrisht, projektin e ecjes përpara në kuptimin e arritjes së qëllimeve nacionale në programet e mirëdhitur. Kjo ishte një fazë e cila kishte qëllim ta trembë popullin e Kosovës, flas edhe të Llapit, që mos lëvizë ma ne se na jemi këtu. Momenti dytë është kur ishin formuar disa qendra apo gjimnaze dhe qendra të mësimit në normale, dhe kishte dalë ideja e mrapsht se duhet të reduktohet numri tyre, përveç 4-5 qendrave që ekzistonin në nivelin e gjithë Kosovës atëherë. Dhe deshi fati që në ato momente do të gjendet me gjithat një energji që të hapet edhe këj gjimnaz, thuhet se janë rreth tavolinat, është ma shumë simbolik, po mund të ketë edhe pjesë për pjekës së sinqert të disave që kanë pas hakikat për kushtimin e tyre, dhe do të vije hapja në 61-shin e këti gjimnazi me dy paralele në sërbisht, në shqip, me një mësimdhans dhe kompletimin e ndërkosh. Unë nuk do të flasë ma shumë për këtë pjesë. Do të flasë për ecjen e mateshme dhe për kushtimin e mësimdhansve që unë kam pasë. Dhe besoj edhe gjeneratat e tjera, jam thash më parë i gjeneratës 6, 66, 67. Një kohë kur Kosova fillon të marë frymë pak ma lirëshëm, sepse ishte ngjarja e Korrikut, jashtu qujtur i plenumi i Brioneve, në cilin do të ketë atje rivalitete interesante, do të ketë një ecje më liberale dhe natyrisht një shtim i madhe i nxënësve. Ne kemi qenë tri paralele, dy shqipe dhe një në gjuhën serbokroate. Po e rëndë ende ka qenë edhe për gjeneratën tonë, mos flas për gjeneratat e para. Gati gjysmën e landëve i kem pas mësimdhënës serb. A ka gjë më vështirë se gjuhën e ujë me mësuar gjuhën tuaj? Për shembull frëngjishtja. Në një kohë kur mungoni, nuk mund mbushej me gjithë kapacitetet. Dhe në vitin e 4, kur pas një ta quajmë revolte, arrin një mësimdhënës që ishte profesor Dumani në klasë 4 që të na jap mësim. Vinin prej Prishtine, profesor Ramani dhe të tjerë dhe të tjerë, për të majt mësim, dhe është majt mësim. Unë nuk e harroj atë kohë. Dhe çka s'harroj? S'harroj pedantrinë e mësimdhënësve. Në sistemin e landëve që kanë ekzistuar, për mua kanë qenë disa landë te për të nevojshme, vazhdimisht jenë edhe në fazat e mavonshme, në ciklet e mavonshme, është procesi reformave që për cilën, ta zëmë,
Një gjimnaz i tipit klasik, si që ka qenë kënë në filimin e vetë, pa logik, pa filozofi, pa psikologi, është pak iluzore të kupto. Janë banë rëshimet në regullë, por mendoj se duhet banë studime dhe ma thella në ecjet e madhonshme për ta kompletuar dhe për ta profilizuar. Jo në tipin asaj të 70-ave të shuvaricës e cila praktikisht e pat shkatruar gati sistemi, sepse ishte e pa përpullshme. Nuk mund shkonin mundësit tona ta zamë nësa ta e kanë menduar mirë me atë situatë që e ka Slovenia apo Kroacia në atë kohë dhe diçka kretë në tjetë. Dhe natyrisht se gjimnazi ishte qendër e trive, qendër e sporti, qendër e kulturës, qendër e aktiviteteve të shumta që bëheshin dhe qendër e prodhimit njerëzve që vazhduan me studime dhe mrin nivellet larta në shkencë. Ndije, profesor universiteti, mjek të shkëlqyeshëm, simdhënës në shkollat mesme, ekspert mirë të ekonomisë, jurist mirë, them të mirë. Pse jenë bak të kështu? Sepse ka pas kriterë, shikoni. Nuk janë mërzit shumë dhe e qoj pozitive, nëse edhe u ka hub viti në zanzve që s'kanë punua, që kanë qenë për tacë. Unë e bëra një analizë më brëndë, dikun 7-8 prej tyre që i kemë pasë në klasën time, kanë qenë për sëricat të viteve të maherëshme. Nuk janë idhruar. Nuk ka vrapuar kush me dhona, edhe pashë besën e pja se është djali jemë, ka përcirë, edhe mos ngellë në klasë. Mos të hargjot edhe njëhera, si së thuaj nga një aeropingat, për të shkuar për të përcjellë një vit shkollor. Sepse s'u ka shkuar mendja, asë prindin, da e ka konsideruar mësuesin shejt. Për mësuesin flasë, për mësimdhënësit që kanë qenë. Por ka pasë edhe kapricë. E ju pshala, që ju keni vënë fotografinë e ti, ka qenë në zanës në klasë me mua. Dhe është banale të themë, mënyra se si aje ka humë vitin e parë, e ka rëzuar profesori muzikës qëllimisht. Profesori muzikës ka qenë sërbë, dhe së është i vetëmi. Edhe situatat të tjera dhe rastet të tjera të gjeneratave të maheshme që mund t'i dinë, profesor Blaku këtu është dhe tjerë që o kanë humë vitin për një statutin atje një Angjilkovici dhe për Gjukiqi me atë latinishtën e tina dhe format tjera tepër transparente, thjesht pa kokër frike. Derin kohën kur do të kompletohet, po them me njerëz të mirë. Se cili prej nxënësve e kujton gjeneratën e maheshme dhe e ka idol. Se disim ka met në kokën time, po prej gjeneratës parë kur kom qenë fëmi, dhe më ka lidhë edhe pjesa historisë familjes për shkaktajës që është, ka qenë mësimdhënës në gjimnazë, të di për emnat e parës, e dytës, e tretës, e katëtës, pestës edhe me mëzit pritjat që t'jemë në gjimnazë, ka pas alternativ tjetër. Për dhe e sot është një ditë kremteje për t'pa, për t'analizuar, për t'kujtuar, mundësit i keni matë më. E bëjmë punë në Kosovë dhe mirë të bëhet punë në Kosovë, mundu këtë anakronike dhe pa pajtushme, ashtu si që kemë pas për kushtimin në kohën e okupimit. Në zanë strima, si janë nale dhe pse do të përndesheshin me policinë sërbe. Pse më dhanës të përkushtuar derin ekstrem, nuk janë nale nga puna që të shkojnë edhe të gjendën në përbalje, për ta ka përcyrë sepse motivit themelor ka qenë zbrazja e Kosovës, frika apo friksimi i njerëzve që të ikun nga këtu, edhe të mbetet e shkret, mbetet e zbraz. Dhe i motivit themelor edhe i asaj lufta është për ta majtë Kosovën me njerëz të vetë, për ta zhvilluar Kosovën me ekspert të vetë dhe të konkurences mirë në nivele jashtë vendi, pra në atë konkurences që e quim ne për gjatë edhe proceseve të integrimit.
Unë nuk duhet zgjas më tepër, por dëshiroj vërtet që të keni sukses, të mirë, të vullnetshëm, dhe gjithë kjo të jetë në dobi të ecjes dhe progresit tonë të përzishëm. Ju faleminderit edhe njëherë për ftesën që më keni bë edhe që jemi këtu. President Fatmir Sejdiu, ju faleminderit me përzemërsi për fjalën tuaj. Të dashur të praneshëm, tani juftojmë që bashkë ta ndjekim dokumentarin Gjua Shqipe Rondërshekuj, kushtuar 60 vjetorit të themelimit të gjimnazit Aleksandër Gjuvani në Podujev. Realizuar nga klasa 12-16 me kujdestarin Alban Sylën, në bashkëpunim me profesoreshën Fatbarda Murati, si dhe profesorin Abdullah Blakqorin. I falenderojmë përzemërsisht për realizimin e fjalë. Ju falenderojmë. Dhe u themelua si një imperativi kohës ku popullata lapjane kishte nevoja së madhe për arsimim dhe edukim kombëtar. Duke i ditur si një arsimim i mirë hap horizonte larg pamëse për të kultivuar dhe ruajtur vlerat kombëtare në të gjitha dimensionet e jetës, ky segment ishte bërë për trevën e lapit vetë jeta me përmasat universale të saj. Për herë të parë, Gjimnazi i Podujevës është hapur në shtator të vitit 1961, si paralele e ndarë e Gjimnazit Ivo Lola Ribar të Prishtinës, tash me emrin e rilindësit të shquar Sami Frashëri. Gjimnazi ynë nisi të punoj fillimisht me dy paralele. Pas dy vitesh pune, Gjimnazi i Podujevës që pavarësuar dhe ishte emërtuar 8 nëntori. Ky institucion deri në vitin shkollor 1979-1980 e kishte vetëm profilin shoqëror gjuhësor. Njëri ndër themeluesit e gjimnazit është edhe profesori universitar me renome dhe studius i kësaj treve, profesor Shetki Sejdiu. Unë isha atëherë në Paris, po e marrë një letër prej fëmiju. Thot, Ramosh Rama, ku është Shefkiju? A i tha, i ka të regu që janë Paris. Kur kësehet? Tha, kësehet në fillim të shtatorit. Po, thot, thuaj, le më zhonohet, se e kemi vendos me hap gjimnazin e Podujevës. Ai masi është me fakultet, duhet me qenë aty, arsimtar tjerë i marim nga Prishtina. Edhe unë më rrim e ko në Podujevë, e hapim gjimnazin, dy paralele, një shqiptare, një serbe. E aty unë isha si përgjegjës për qatë paralele shqiptare dhe si kujdestar klase, edhe jipsha latinisht edhe frenzisht. Aty qësaj gjenerate kanë arrit gjeneratës parë, kanë arrit të doktorohen. Bajram Blaku, profesori shumë vjeçari i këtij institucioni, i përkiste brezit të parë të gjimnazistëve të kësaj treve. Kjo gjenerat ka, në mënë ka startue në shtator, tektor
gjarëtë mija. E kjo gjenerat pastaj ka krye si gjenerat e parë, diplomuar ka qenë në vitin shkollor 64-65. Atëherë në këtë gjenerat, në që ushtu numri në zandëve në paralelë në Shqipe, arritin 53. Ishte një mendim që të bëha dy paralele, me po themeluosi, ku me di qëfarë arsyesh, a nga gjimnodi i Prishtinës apo të organet komunale nuk lejuan, që qëmë vetëm te për mungosht në atë me qatë në mëre këtë filluaj. Klasa e paralele sërbe ka pojtë në mëre mëndë vogën në nëzve, me gjithë një numër e nëzve të asaj paralele ka qenë në këto fshatëve e komunës Kushumlisë. Nga ky gjimnaz dolën personalitetit të shquara të artit, sportit, kulturës, shkencës dhe shumë fushave të tjera. Në mesin e tyre shquhet edhe presidenti i Republikës i Kosovës, Fatmir Sediu, që dikur ishte nxënës i shkëlqyer i gjimnazit tot. Unë i takoj gjenerates qashtë, që ka filluar punën në vitin 1966-67. Një periudhë shumë interesante edhe thyrjeve të mëdha që ka ndodhë në Kosovë. Ndaj për mua ka qenë një sfide veçanë thyrja në banga shkollore të gjimnazës, atë e zgjodha si pjesë të rrugëtimit tim të mateshëm, duke pas parasysh edhe vështirësi që mund të jenë, ishi vështirësi shumë të sidomos me mungesën e kuadrit dhe të literaturës. Tjetë si tjetë, për ne ka qenë motiv kryesor që të marim porosit e mësuzve të mirë që kishim për të përfunduar mësimet në gjimnaz dhe për të hyrë në fazën tjetër të ngritjes tonë profesionale dhe intelektuale si pas gjedhe që kishim bërë. Për ne e që është thjesht emocionimi, është emocion kur dhe gjaj në rratë pa për shumë nxënës që kanë qenë jashtëzakonisht mirë dhe kanë hyrë në garat mëdha, flasë në kuptimin e dijes dhe kanë lanë në gjumë jashtëzakonisht mira në krijimtarinë e tyre. Dhe kjo më bën krenarë sepse jam përpjekur edhe unë të jem një nga ta në kuptimin e arritjes kualifikimeve të mëvonshme që kom pasë me qëllim që thjeshtë të jem në dobi të vendit tim, në dobi të Kosovës. Përshka këto obligimeve që kom pas, nuk kom pas rasën asë shansën që t'jem do njerë tjetër në gjimnaz, të tako me mësindhans, të tako me nëzans. Rëndaj uroj që këj 60 vjetor i gjimnazit vërtet të krenohet me përmledhet numrave të shumë të gjitha tyre që vërtet kanë mbaruar këtë gjimnaz dhe që kanë nëngjur në dije, që kanë nëngjur në fusha të vëdheshme. Emancipimi i femrës dhe shkollimi i saj ishte prioritet i gjimnazit tonë. Kam filluar si ndonjëse në vitin e parë, vitin shkollor 1966-67. Atëherë kemi qenë prafërsisht 32-33 ndonjëse. Në atë kohë, numri më i madh ka qenë i gjinisë më shumë. Ndështë të vojzat të rëqenë për këmë, në numër më të vogël. Edhe, pse ka qenë në numër më të vogël? Ka ndikur shumë reforma të ere. Ka ndikur reforma që kanë qenë edhe të fshotrave ma largë. Për edhe më të afer shumë nëse është fshotit i kanë forës kushtit, kanë qenë pak më të fështira. Shkollime, në përgjësi shkollime në femra në këpun, kur këmë qenë në kon shumë pak që kanë rinë u shkollën. Na deri në vitin e komendej tretit, këna qenë veç dy, unë edhe Asha Hniti. E në vitin e tretë, një nërë dhe tri tonëse, aty kanë qenë në shkollën nërmale, po për shkak të kushtet të shtira që s'ka pas transport për në ullëtuën, së është doshtë marrë në Prishtinë, një mështive në paralelit të tëna, vitin e tretë dhe vitin e katërt. Ndërkaq, në vitin shkollor 1980-1981, kjo vatë diturie u shndërrua
në qendrën e arsimit të mesëm të orientuar. Reforma e re shkollore bëri që gjimnazit të riorganizohet nga ky vit shkollor edhe të punoj në kuadër të qamës. Nxënës i këtij prezi ishte edhe kryetari i komunës së Podujevës, profesor doktor Shpejtim Bulliqi, i cili evokon përvojen e arsimit nga ajo kohë. Në periudha 83-84, kur kemi filluar mësimin në arsimin e mesëm në atë kohë, ka qenë një periudhë relativisht siluse për faktin që ishte një kohë ku jo shumë larg, më herët ishin demonstratat e vitit 81, të cilat ishin me kërkesë për avancimin e statutit të Kosovës në nivel të ishë Jugoslavisë të asaj kohë, dhe sigurisht që edhe ne si nxënës të asaj periudhe kohore nuk kemi mujtë me vetë jashtë aty në rrjedhave dhe zhvillimeve të cilat jenë bëtë qatë asaj periudhe kohore. Sfit ka qenë udhimi, sfit ka qenë mundësia e sigurimit të literaturës mjaftueshme në atë kohë, po edhe sfida tjera të cilat i kanë prekuar pothuajse çdo nxënës të asaj periudhe. Prandaj mund të themi që aja e gjithë e mësimdhënësve e profesorëve që kanë punu me ne në atë periudhë kohore, unë e besoj që mund të mburën me këtë fakt që vërtet është punu shumë, është angazhuar shumë për kundër kushtet cilat kanë qenë shumë të kufizume dhe shumë më të vështira në atë kohë, por që rezultatet nuk kanë munguar angazhimet e tyre në mësimdhënje, dhe më thonë nuk kanë munguar asnjëherë. Shumë nga nxënësit e këtij gjimnazi sot e nderojnë Republikën e Kosovës në përfaqësimet ndërkombëtare, siç është rasti me ambasadorin Sabri Kiçmari. Nxënësit dhe nxënësit e gjimnazit kanë qenë një lloj pararoje të luftës për Republikën në atë periudhë. Në vitin 1982, pra vetëm një vit pas demonstratave të vitit 1981, unë kam shkuar, jam regjistruar në gjimnaz dhe situata ka qenë shumë e politizuar. Edhe mësimdhënësit, po sidomos nxënësit, kanë qenë shumë të politizuar për të realizuar kërkesën Kosova Republikë. Ky lloj politizimi ka ndikuar në një lloj bashkimi të nxënësve, ka qenë një solidarizimi i madh mes tyre. Ne organizuam në atë kohë një lloj grupi dramatik i cili synonte me parodi ta kritikoj mënyrën se si sillej pushteti me shkollën, me gjimnazin pra, dhe mënyrën se si silleshin edhe mësimdhënësit në raport disa mësimdhënës, një numëri vogël, shumica e tyre kanë qenë ndjarë zakonisht mirë, dhe e bëm këtë përmes librit të Koljakovës Fshati midis ujrave. Prengsherri është një personazh shumë interesant. Unë në fakt luaja le të themi rolin e regjisorit, zgjodhëm disa pjesë parodie nga libri i Koljakovës për të kritikuar le të themi mënyrën e sjelljes së pushtetit i cili tentonte të ndikoj në shkollë dhe kjo lloj shfaqje u mirëprit jashtëzakonisht shumë nga shkolla, madje edhe mësimdhënësit që kritikoheshin merrnin pjesë dhe le të themi bëshin pjesëmarrës edhe në kritikën e tyre që natyrisht ishte me finesa dhe jo shumë e ashpër, më shumë kishte të bënte me një lloj le të themi socializimi etik në procesin e mësimdhënjes. Nga gjiri i kësaj vatre me tradit doli edhe profesor doktor Mehdi Halimi, ish nxënës edhe mësimdhënës në kohët e vështira, tani ambasadori i Republikës së Kosovës në Francë. Kam qenë nxënës në atë gjimnaz në vitin 1986, do të thotë kam kaluar 4 vite të paharrueshme aty dhe më vonë kam pasur fatin që edhe të rikthehem si mësimdhënës
në kohën e shtëpive shkolla, me qërës të kam takuar ish kolegët e mi, ish profesor të mi, me cilët të bëra pastaj kolegët dhe kemi dhëmë sëmë si bashkë. Në kohën kër kam qenë në Zënës, ka qenë kohën kër kanë qenë rrugët e mbushura me autoblinda sërbe, kanë qenë gjitha të kontrola, kanë qenë gjitha të arrestime njerëzisht. Vërtet ka qenë një kohë jo e lehtë që t'jesh në Zënsë. Kanë qenë i nderuar për dy vite rresht të jenë Zënsi më i mirë gjimnazit atë botë në vitin e 3 dhe vitin e 4. E për këtë unë nuk e falenderoj vetëm vetën, po i falenderoj gjitha ta profesor që me aqë për kushtim në kanë mësu, në kanë shpivu, në kanë dhëna dituri. Eksperiment kishte bërë në komunën e Podujevës, atëherë kur kishte pezulluar kuvendin komunal dhe ishte përpjekur të ngulfas arsimin Shqip me plane e programe të dirigjuara. Por aktin më barbar e bëri me helmimin e nxënësve të gjimnazit tonë. Përveç shumë nxënësve u helmuan dhe një pjesë e konsiderueshme e mësimdhënësve. Të 45, kjo që është që ndodhe që në frënditit të gjithë të madhë edhe të vogël dhe intervenimi i shpejt i qytetarëve dhe të gjithë njerëzve punojnë së të Podujevës bani që në zënës të arrinë me kohët në fakultet mjekësisë. Në qendra shkollore në Podujevës ka ma të emër se 4500 nxënës, 2 qendra shkollore. Dërsa vetëm Gjurë Gjakovicin ka 2064 nxënës e cila qendrë për balafaqohet që 3 ditë për këtë. Unë njëftumë se kjo ndodhe edhe në shkollën fillore. Kjo kanë do, si ju shëmë informuam edhe në shkollën fillore, edhe këtu përshqivët se ka edhe në zënës të moshës e tijë të shkollën fillore. Mbylli objektin e gjimnazit, si që mbylli edhe objektet e tjera të shkollave të mesme, procesi mësimor i kësaj vatre të diturisë nuk ndërprej falë humanizmit të arsimdarzve lapjan, të cilët hapën dyrë të tyre të shtëpive duke i improvizuar në shkolla. Atë reformave të reje shkollore u ruajt bërthama e gjimnazit dhe në vitin 1992-1993, gjimnazi kishte gjithsej 8 paralele të profilit gjimnaz i përgjithshëm, një paralele të profilit pedagogjik edhe 2 paralele të ndara në Orlan. Ton dhe shkolla Shqipe, me gjitha të vazhdimi i punës se këti gjimnazi nuk ndërprej asnjëherë. Kështu, pas mbylljes së objekteve nga pushtuesi në mbledhjen e mbajtur nga Këshilli i Arsimtarëve të Gjimnazit në gusht të vitit 1992, me vendim të Ministrisë së Arsimit të Republikës së Kosovës, Gjimnazi i Podujevës emërtohet me emrin e studiuesit dhe gjuhëtarit të mirënjohur shqiptar Aleksandar Gjuvani. Mbledhjen e drejtoi me sukses edhe autoritet drejtori Feta Sheho. Shkollave të mesme të Podujevës më 12 vjetor 1990 prej okupatorit sërb. Para shkolla tona instaluan autoblindat, kolegjet armatuzët dhe në dhëmë. Dhe kur në janorë në vitë 1990 ne prita drejtoreshën e Komitetit të Helsingit për drejtat e njerëzit, Kristina von Kohl, ajo u habet dhe atë akte quajti akt barbar, akt bejegër. Në rrethana shumë të vështira për një kohë drejtori kësaj shkolle me traditë ishte edhe Isuf Deda. Në kohën masive ka qenë si odes drejtori shkollës në shpia private, është më interesante që e gjithë popullin ka qenë mobilizuar për arsim i shqip. E gjithë popullin, e gjithë kanë qenë të interesuar. Më të vështirë të historisë e gjimnazit Aleksandar Gjuvani, drejtor
ishte edhe profesori i shumë brezave, adhetari i orëve të para, i burgosur politik, personaliteti i shquar i kësaj treve, profesor Ejup Shana, i cili gjatë luftës u vra barbarisht nga forcët armike. Tarët e mirënjohur të çështjes kombëtare Nebih Balaj dhe Ahmet Ahmeti kishin merita të mëdha në gjetjen dhe sigurimin e objekteve shtëpi shkolla që do të shndërroheshin në objekte shkollore. Mi sigurum edhe të rrasat, e falenderoj ata që kanë prejt rrasat të Abdullahit Selisës, që me kanë donë rrasat gratis, Beshulli Komerc, Bjaqërt, në kanë donë rrasat, bloka këna marë, edhe në fillim i këtë gjënësit jenur, vetëm në për bloka e në rrasat. Ma vërë një më interesu këmë që jetë rrasat zezra, ku ku mujtë në shkolla filore, ku i ka qitë për shumë, në për tavanën, në të kohë, me Saletë Bratinën që e kanë shumë shtepin e vetë, kemi vjellë, karrika, të qendra sociale, ka qenë duke të tërë gozi ka majtë autoshkollën, ka pas karrika shumë edhe kam shkuën, i kam mërru e sa klasë kemi të gjithë arsimtarëve ja kemi qumë kam një karrika. Arsimtarët të kam përnu gratis. I përshëndes të gjithë atë arsimtarë që kanë përnu gratis në të kërë, dikur më vënja këmë në lokalizatera. Shtirë ka qenë. Pasi që i këshëm shpërndarë një vetë për para, 2-3 mësojtore në për shtëpia, atër është së një me jonë që ta përshëndrumin e një shtëpi të tërë. Edhe pikrisht të zedhëm, është shtëpia e Kadrush Muratit, është një një njeri që kështë punuar edhe është pensionist në Gjermani, në Gurbeçani vjetër, për me një zemër të madhë, dhe shku me ishtë drejtorin e atëhershëm të shkollës, gjimnazit, zotri Shehull, Feta Shehull, edhe shkuam në odën e ti edhe po i tregojmë arsyet dhe synime përsa ishëm shkuna, që kishëm synim që atë në mundësohet ajo shtëpia atina që ishte vetëm nërë kulmë atërë në volumë, ta preganitëm për gjimnasë. Edhe ishtë një dëshirë madhe, një zemër madhe ti, thotë po, që ose mëni me apsua, thotë unë i kam disa mundësi materiale jo shumë të mira, se ishte shtëpia pasuvatume, nuk ishte dyrë gjithare. Edhe organizuam atërë krejtë, lagja e ju në ku kemi parë, dje ku ka qene në shkollë, me zemër gjërëzine gjithë aty në banorëve atërë. Rëna 14 ditë kemi arritë të funksionalizujem shkollë. Gjimnazium këthyje në objekte dhe veta shkollore, në të cilat u zhvillua me sukses procesi mësimor edukativ. Po atë kohë, një fondacion ndërkombëtar kishte ndërtua një objekt të ri, objekt ky që ishte vënë në shfrytëzim në vitin 2001, përderisa të bëhet drejtori ishte Selman Hoti. Në kemë filluar në shtator në vitin 1999, për të ishte PSG-ja në lëkon, nuk i pas lëkonit. Në kemi filluar në një aneks, ku që ka qenë, për ta shë aneks nuk existon, e ka një ka aneks, s'ka pas fare kushte për mëse, fare, s'ka pas asë kushtet elementore, në bënavë, s'ka pas dritore, s'ka pas dyra, s'ka pas bankas, s'ka pas në një fjallë ka qenë një infrastrukturë e shkatërurë në brejnë pasurë. Në objektin e ri, kushtet e punës ishin më të favorshme dhe më të mira, dhe mësimin mbaj në dy ndërrime. Për atë periudhë kohore, rrëfejo drejtori Naim Salihu. Nga vitin 2004, unë zilën drejtor i gjimnazit në Aleksandër Gjovani, për 17 vite, kam në vequr institucionin në të lartë edukativë arsimorë në nivel komunë. Dhe në borëm me suksesit që kemi arritë si kolektiv, falë punës ato
pas e thashënia dhe sakrificës së profesorëve, që tash pjesa dërmuesve në pension, dhe ne që në kohishëm si gjenerat e re, kemi bërë një punë të shkëlqyer dhe kemi rezultatet që sot gjimnazi mburret me rezultatet që i ka. Pra, rezultatet e gjimnazit e nxjerrin shkollën tonë ndër tri gjimnazit më të mira në nivel Kosovës. Kemi rastin në vitin 2013, gjimnazi ishte në gradë me gjimnazit e Kosovës dhe deri në finale ishte në kamposhtë. Dhe në fund, ne e ndam vetë në parë me gjimnazin e Gjakovës. Me suksesit e gjimnazit dhe organizimin e mirëfill të jetës kulturore për shënimin e datave më të rëndësishme të historisë së shkollës sonë për shumë vite, meritat e jashtëzakonshme pati dhe ka zëvendës drejtoresha Fatmire Rashiti Fusha. Kam shumë përvoja nga jeta në gjimnaz, por vitet e 90-ta ishin të mbushura me ngjarje e vendime fundamentale për arsimin kosovar. Një ngjarje tjetër me rëndësi që mund të them, ose që më kam bëjtë mund në kujtis, është dita shkollës së Aleksandër Gjovanit në vitin 1996. Po atë ditë ka ardhë policia e instaluar e komunës tonë dhe ka ndërprerë manifestimin. Dhe sot më kujtohet si trishtimi madhë kur kam parë nxënësit të cilët policia u ka marrë instrumentet dhe i ka kërcënuar se çka po bën këtu. Pastaj ka ndodhur ajo që ndodhi, është bërë arrestimi i drejtorit të shkollës, profesorit Jup Shala, të ndjerë, u bë arrestimi i pedagogut të shkollës, Arif Muqolli, dhe gjithashtu më arrestuan edhe mua. Vitet e 90-ta femra shqiptare ishte gjithmonë në ballë të detyrave dhe në kohët më të rënda. Atëherë kur duhej ruajtur e sistemuar dokumentacioni arkivor e pedagogjik i gjimnazit tonë. Këtë veprimtari e kishte bërë sekretaria e gjimnazit zonja Esma Gërguri. Mas lufte, kur jam kthyer me 19 qershor është shliruar edhe Bodujeva përfundimisht dhe të mërkurën unë kam ardhur në zyre prej kurreshtjes si është dokumentacioni i gjimnazit dhe kur kam hyrë në zyre i tërë dokumentacioni ka qenë i demoluar në përto. Në atë rastu s'ka me ndua ato të ketë në i bombë, a në i minë, mirë po ato për ato kom vepruaj, i kom blirë qëta dokumentacionet dhe i kom sistemua si kam mundur. Rast tjetër është që kisha me përmen vullën gjatë luftës, unë e kom marë, e kom shtjelë në dy kese najlonit dhe në ugorë në shtëpis e kam futë në mes një lule të madhe që të shpëtoj vulla, sepse thosha që shpia do të djegët dhe të shpëtoj vulla me republik.
Gjimnazit Aleksandar Gjovani drejt sukseseve të mëtejme në procesin mësimor edukativ është duke I prirë drejtori Liriton Mulliqi, dikur ishtë nxënës I këti gjimnazi. Ai është ambicios, kërkues dhe as përkushtues në këtë proces. Lidhja ime me gjimnazin është prej vitit 2004, ku kam filluar të jojë mësimet si nxënës në drejtimin e përgjithshëm. Pastaj kam vazhduar studimet dhe më pas jam kthyer prapë në vitin 2013 në cilësinë e mësimdhënësit të matematikës dhe në prill të vitit 2021 jam emëruar si drejtor në udhëheqjet e këtij institucioni. Këtë vit ne po shënojmë 60 vjetorin e themelimit të gjimnazit në komunën e Podujevës dhe të them të drejtën, nëse nalim në retrospektivë për këto 6 dekada që kanë kaluar, gjimnazit si institucion arsimor ka dëshmuar në rezultate dhe sukseset të mëdha në nivel të Kosovës, ku ka ofruar kuadra të shumë të gjitha profileve të nevojshme për zhvillimin e shoqërisë dhe po ashtu ka ofruar intelektualet më të ngritur në nivel vendin në të gjitha fushat. Andaj, të udhëheqësh gjimnazin është privilegj, por më shumë sa privilegj është përgjegjësi. Për këtë 60 vjetor, unë dëshiroj të uroj të gjithë qytetarët e Podujevës, sepse ky institucion është I gjithë qytetarëve të komunës së Podujevës. Uroj të gjithë nxënësit të cilët kanë kaluar nëpër këtë institucion, gjithë mësimdhënësit të cilët kanë dhënë kontribut të shumuar në përgatitjen e kuadrave të komunës sonë, si dhe mësimdhënësit, stafin aktual dhe nxënësit që aktualisht janë duke juar mësimet në shkollën tonë. Gjimnazi ynë ka bërë e vazhdon të bëj punë shumë të mëdha në të gjitha fushat e dijes, e veçanarisht edhe në fushën e letërsisë. Tani ftojmë në skenë maturantën Jonida Shuhulli nga klasa e 12-9, e cila do ta lexojë një prozë poetike me të cilën zuri vendin e parë midis 44 konkurrentëve. Kum t'i zi më bërtheu botën, boshtit të tokës ju ngritën miliarda peza pshërtime për pjetë, i shashtisu në pole për i qmendurive jo njërzore, a ju përgumbë galaktikës së panë. Dili iftot si tanar lëshoj reze, mu në pikën ku kishte zbritur aksioni luftarak, e që po bënte kërdin në për katër dritarët e globit. Po vazhdojnë të aterojnë shkreptimat ronditjeje, sa nga veriu në lindje e sa nga jugu në perëndim. E po alarmojnë terë i cili po bije e s'po pyet njëjt si ligjet e natyrës. Është mendësia e cekët që ka filluar të notojnë në për stërkala. Po, në stërkala, sepse tëra kjo është një kotësi që po bëhet me qëllim shturje në njërzimit. Orekset e shprenuara në tabakun antivlerës njërzore dhe asaj shpirtërore duan të glabrojnë frymarjet e thella që sa frymojnë ndalin. Marrin frym thell e sërish dalin si të shkërmoqura. Dhe të dija ju flet për qëndres, e në nënve dije kam pësuar disfa të shpirtit. Popujt, të hamensuar se shpondovë, kanë vëmpik që ditje si kuptimsi që ata do t'i bëjnë balë këti terori. Njerëzimi ka vënë parzmore të qelikt, e po qëndron stoik dhe i palëkundshëm. Gjaku po ju vlon kazanve lemeritës,
por ai qëtësi së shpirtit, po ju pram barkusheve të zemrave në qarkullim për mos dorëzim. Si Luan po i dalim bal bishës së shekullit, e po e shfryn vulkanin e brendësisë së fortesës, po triumfojnë dinitetshëm. Të nëmur nga fati mugëtirës, por të lerë bardhësisht, po e ruajnë paqen, po tregohen shembulli i botës, modeli dhe hapi çdo njerit prej nesh, që po i përcjellim satelitëve televiziv. Të tmerruar nga pamjet me natyrë të veshur në zi, korbat po na bëjnë roje mbi koka e po krokasin veshëve tanë. Hukamat e erës ajrore të mbarë këtë universi, po humbasin në së cilin prej nesh. Daullet për prosperim në botë, po i bien valles së nisur nga veta i me meci i mendorë. Në një brojtës do të bjerë tër kjo nisje, e loq do të kthehet hapsirave të kësaj dynjaje. Se shi epru për pache që s'po pushon së riguari, këtë mjegull naje katrahur luftuose do t'a bëj bartë. Fuqia e njeriut lartë pamës do t'a mposht fuqin e armëve bërthamore atomike, e vdekjen do t'a bëj për t'u rinxhallë. Faleminderit Jonit, shëndete e suksese në krimtarin tuaj në vazhdimësi. Faleminderit kitaristeve Verona Blakçuri, Dion Zakiqi e Don Plakolle. Dy vite që shkuan ishte të rënda për gjithë njerëzimin nga se pandemia kishte përfshirë globin. Me gjithë vështërsitë më dha që keshim, ne u përpoqëm që sërish të mësojmë, këndojmë e jetojmë. Në vazhdim të programit artistik do të ndjekim këngën Mallëngjimi, kënduar nga kori shkollës, dirigjuar nga profesori muzikës Kushtrim Ajeti, përcjell me instrumenta. Violin profesori Ibrahim Ajeti, piano Dionis Adriu dhe kitarist Dion Zakiqi. Thank you.
Faleminderit të gjithëve për këtë ndërtim mjeshtror. E tani në radhë kemi poezi, artin e fjalëve që bartë në vete, emocionin e vibracionin. Për ta dëshmuar të të, në Skendovi, Era Popova nga klasa e 3-8, me vargjën të mësuar gjuhës shqipe të gjeshkishës. Këtë të dëshmojnë vargjën e kjuësit e ju pëshojnë.
Vedeja, më kanë rejqën, më kanë pjetën, më kanë kalitën që lik omri. Në shdo kur më kanë nevër, në shdo atësit më kanë lakë, në shdo atësar më kanë gjilë, në shdo pajtëmit zemra më përove, në marihon më shkrija më shkatruaj, që kuj marja të me tjetër. Po, por furë fika, atësit i shpova, a cari ngroha, piva narkos, narkos u para, që narkonizon armicine e veqve. Falemderit. Eda Hoxha, maturantë të klasës të bëbërita të të dhejtë, falemderit për emocione që në ajshmële me të të interpretet. Po ku pasi ti, o Shqipëria ime, o fjesnikja për bjur, janë margjët e këngës, rjetë në këngë e ligjërime, këngë moralit kjo përgatitur nga profesori, kushtrim ajeti me nëzësit e ti. Juftoj të ndjenim të një. Shri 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 Shri
profesor Gusri Majete, nxënës së dashur, ju falenderoj për të paraqitur të shkëlqyer. Se bota shkryer në një kaos të vërtetë. Për këtë jemi dëshmitar të gjithë, që për pak çast të tjarën këto probleme, grupi dramatik i gjimnazit, bashkë me profesorin Samet Popolla, kam përgatitur skeqin adoleshentët të cilën do ta ndjekim tani. Hajde, hajde!
Pike! Pikeja! Profesor ish, Pike jash buri Shakirës. E Shakira ku shesh? Shakira ku ja Pike jesh, profesor ish. Bile, bile, ka në një tjoj. Hajde të skollin atë qa kena mësullurën në fundit. Unë në fundit, profesor ish, kena mësullurën. Oj, profesor ish, më ka për që të lektop të drosa e të shpën atë qatë neve. Po, po, profesor ish, dhe të qatë të drosa. Hajde të skollin atë qa kena mësullurën në fundit. Profesor ish, rënë në fundit kena mësu për qësh ke thonë edhe ti, qësh ta dhe para fullësi. Gjizepe Verdi. Qësh ta në dhe këta kena mësu për Gjizepe Verdi. Gjizepe Verdi të kojnë një torë shumë një orë. E gollat e ti në mërë. Nale, profesor Shkrimtor. A, po, mirë, frimë, më sonë, shakë dhe me. Zepe Verdi ka shkrimtor shumë një orë, gollë e veprat e ti më të një orë a janë gu, gu, pici, gu. O, në t'jo, njësh. Profesor Esh, për fa shkrimë për masë? Qa o ka bo, e? Profesor Esh koftonit me kantimin. A dhe një naj poezia naj, se na? Po, Profesor Esh. Hajde në zënë të dashër. Faleminderit, profesoresh. Profesoresh, edhe kjo duhet të drosa, vëlla, se ka po dalë. Hajde. Bylbyli! Mor bylbyl, që rrin na dek. Ruju, se po të theje dika. Bravo, i jash zakonçme, shambull për këtë dje me pes. Tjetre, Bona, profesor Esh. Pedrosa! Profesor Esh, pak se të imot. Profesor Esh, ka më mësione për da punëtur. Traktori! Udat bander, e ti kit bander. Baba jem, o shofer, e nona jote. Jo valla nona jote. Jeta nona jote, profesor Esh, e shta lojtë të ish. Qa i të thonë, Bjoll? E nona jote, hyp në autobus. Ollu, nesh. Tjetëve. Dhe vazhe, moj e mira, ma të reke, hajtë këton, Paolo. A mi, profesor Esh? Ullu të rashë, këtë noqë. Profesoresh? Po. A bëni pyjtje? Po. Profesoresh, a ka mundësi me ditë si të shuaj? Ka jetë a rrugës, më ndesh a mja u kalëzua ju, po për momentin ma mi lënë vetën sekret. Hyrë! Hyrë! Qa u bo? Profesoresh, për e moja për të ndirë, se se asko. Laj mëre. Lajmërohen të gjithë nxënësit dhe semizanësit e kësaj shkullë se të shtunë do të mbajt po për të rejtë të shtunë po s'mi po për shtunë e dojnë një repisë për ju po s'mo anë se profesor Esh profesor Esh po a bërë një pytje Po urna? A bërë me shku din kualat? Po bërë, shko. Profesor Esh, a bërë me marrë dhe një shoqe? Qa për të që shoqja? Për me ma mbaj dherën. Sa dhera s'me mbe ha? Po, profesor Esh, për në ngutë të ndjerë. Hajt, hajt, shko një. Profesor Esh? Baj. A bërë një pytje? Urna? Lënë bejtët sekret. Jo, profesor Esh, se kam bërë ata, se arme ta di. Qushe këm? Profesor Esh, për momentin do të bëhet sekret. Hajde, hajde, fal çapo këtu. Profesor Esh, a mund të shkoj me bletë hamburger? Jo. Po, do të bëhet tani aty një. Aha, hajde shkoj. Profesor Esh. Po. Kam çrë mua. Po, profesor Esh. Nuk shkoj në moment të dojt. Jo. Fal je! Po, hajde, hajde, shkoj. Profesor Esh, a kisha më të me ta më A kësha për me dojnë se kështë të në kënë është për sbirë, po vlo, profesor Esh. Dile dhe të falja për në. Vaj, dhe dhe të profesor Esh. Profesor Esh, ka për me në të Edhe sa për të mundë nura? Ka për të mundë, profesor Esh. Kume të mundë nga
shajnë atë mirë të dëna. Që e të po të breqi? Nikome, dhe më lasë edhe. Me shumë që qara me pasë. Ikë më ratë një pasë. Të nderuar pjesëmarrës, ky ishte programi ynë kushtuar gjatë